Ndërsa është koha që të lidhemi drejt për drejt tashmë me kolegën tonë Teutën për të dytën herë dhe për intervistën cilën do ta sjellë tani. Mirëmëngjes Teut. Mirëmëngjes Brikena, për të dytën herë jemi këtu te Muzeu i Hekurudhave, monument ky i cili ruan eksponate të shumta të periudhave të ndryshme kohore. Në vazhdim do të flasim me Sabit Thaçin, udhëheqës i departamentit teknik dhe i komunikacionit, i cili do të na njofton më gjerësisht në lidhje me eksponatet. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhës. Ju faleminderit për vizitën e juaj. Tani jemi në festimin në 150 vjetorit të Hekurudhave të Kosovës. Ju falenderoj për interesimin e juaj. Me që jemi në 150 vjetorit, ne jemi për kujdes që të fillojmë nga eksponatet që konsiderojmë që është para 150 viteve. Mirë, atëherë pra po fillojmë pra me peshore. Kjo është peshorja e cila ka qenë e stacionit të Kaçanikut dhe krejtësisht është mekanike, matja ka qenë eksakte, dhe ka peshuar deri në 30 ton apo 30.000 kg. Është një eksponat që zgjon këshërinë edhe vizitorëve të huaj shumë. Mirë, do thot para se të fillojmë të flasim edhe për eksponatet e tjera, vlen të përmendë se jashtë në hyrje gjendet edhe lokomotiva e cila është vendosur qysh në vitet 1985. Po, lokomotiva që është në fakt themelet e këtij muzeut është lokomotiva. Elementi i parë që Hekurudha e Kosovës ka menduar se duhet të ruaj historikun e saj është edhe lokomotiva që është ekspozuar para stacionit. Kjo është vendosur në vitin 1985, është një lokomotivë e destinuar për transportin e udhëtarëve, është e viteve 1920 dhe atëherë ka arrit shpejtësi mbi 80 km në orë, që për kohën, një flasi për vitet 1920, të arrihet shpejtësia 80, nuk ishte e vogël. Mirë, atëherë po filloj pra me shenjat e sinjalizimit, të cilat kanë pasur rolin dhe rëndësinë e tyre dikur. Shenjat e sinjalizimit edhe në komunikacionin e kurdorë dhe rrugore dhe aerore dhe të gjitha kanë një rëndësi të veçantë. Këtu i kemi ekspozuar tri shenja të sinjalizimit, janë shenjat e cilet vendosen në rastet e jashtëzakonshme. Pra, atëherë kur linja e kurdore ka nevojë për ndërhyrje, këto shenja vendosen për të njoftuar personelin e trenit, kur po arrin në pikën kritike që duhet, zgjidhet shpejtësia kur është duke kaluar dhe kur krejtësisht ka lënë dhe shenja gjelbër tregon personelin e trenit apo më saktë makinistët se nga kjo shenje mund të zhvillohet shpejtësia e cila është e paraparë me orarin e udhëtimit. Atëherë janë edhe disa shenja të tjera të cilat janë të vendosura po, këtu? Po, janë edhe këtu në kuadër të shenjave statike që ke mund ne t'i bim këtu. Këtu janë shenja të cilat tregojnë makinistit që po hynë në stacion në drejtim apo në kthes. Hyrja në stacion e trenit gjithmonë është një sfidë në vete, sepse kërkon siguri dhe hyrja në drejtim është shpejtësia e rregullt. Pra, presupozojmë 80-100. Ndërsa, kur dëherë që shpejtësia hyrja në kthes, atëherë me automatizëm kushtëzon zvoglimin e shpejtësisë, sepse është kthes. Varësisht nga kthesa përcaktohet dhe shpejtësia, por kryesisht është shpejtësia 30 orë. Për të vazhduar edhe me eksponatet e tjera, sa janë të rëndësishme këto të gjitha të cilat ruhen në këtë muze, dhe si që përmendem edhe me heret janë të periudhave të ndryshme kohore, tregojnë dhe dëshmojnë për një rrugëtim të Hekurudhës së Kosovës ndër vite. U mendoj historiku vizual që mund të shihet i Hekurudhave të Kosovës është në këtë muze. Flasim për 150 vite, natyrisht që ka ndryshuar teknologjia, natyrisht që me vrollë ndryshon teknologjia dhe eksponatet kur i shohën në rikujtojnë në qëfar kushte, në qëfar rrethana dhe me qëfar pajisje kanë punue Hekurudhave të Kosovës. Po, dhe si të mos tashme kemi gjithë shka kritë ndryshe, mirë po këto ruhen këto dhe është me interes ndështa edhe për vizitorët të cilët vinë këto dhe i shohen. Jashtë zakonisht është interes i madhë për vizitorët, sepse ka eksponate nga më të ndryshmet, në një kontekst jashtë Hekurudhës, ne atje kemi një makinë llogarice, pra që nga makinat e para llogarice që ka qenë krejtësisht mekanike. Mirë, atëherë po vazhdojmë pra edhe me eksponatet e tjera, se na intereson po ashtu ti këtyre eksponateve
pak më parë i pam shenja sinjalizuese që janë statike të vendosura, ndërsa në Hekurudh kemi edhe shenjat e sinjalizuese që janë të dorës, pra levize që i përdorë personeli trenave. Në këtë rast, ne i kemi këta fenjeret që i kanë përdorë personeli i trenave për të dhonë nisje, për të dhonë dalë, për të treguar nga dalë, të gjitha kanë qenë kë fenjeri i cili ka qenë i pajisur me vaj. Ndryshime është bon me vaj guri. Këthim nga kamera. Po, a po. Kjo pesa këtu. Dhe është efektu ka qenë kur ju vendosën si gjami i gjelbërt, ka të reguar që hyrja është e lirë, vozitja është e lirë. Në më që gjithë që është në regullë, është vendosën gjami i gjelbërt. Kur ka qenë rrezik për të ndaluar, është vendosën gjami i kuqë, sepse në gjyra kuqë, po thuaj që gjithë kënë të regon, është rrezik dhe ndalë. Pasaj, edhe në gjajshme është edhe kjo, po, këta ka përdorë drejtuesi i trenave, ose ai ka pushkuqi që një jetë, ndërsa atu e kanë përdorë punëtorët e manovrave, pra që kanë punu me formimin dhe shformimin e trenave. Këtu kemi sinjalet, edhe këtu janë e njëjta me vajguri ndryqimi, por kanë qenë sinjale mbrojtëse të stacionit. Pra e në vendosë në hyrje të stacionit, sepse asni hyrje, në asni stacion nuk guxon të futë të treni, të hy në stacion për pa pas pëlqimin apo sinjalizimin që hyrja është e lirë. Të njëjtit funksion të gjithë e kanë kryen, një nga këto kemi një dhurat nga Hekurudhat Kroate, sepse kemë bësh një shkembim të këtyre, për pavarësisht të njëjtat do më thoni e kanë dhe njëjtin kuptim e kanë. Në këtë pjesë këtu i kemi mjetet për komunikim. Është e pa mundur të zhvillohet transporti, cili do qofë transport, dhe është e pa mundur që të zhvillohet siguria e komunikacionit e levizis e trenave pa përdorimin e mjeteve për komunikim. Këtu i kemi mjetet që datojnë që nga viti 1920, telefonat të cilet kanë shërbyrë për testimin e linjave, po ashtu janë telefonat që kanë shërbyrë për komunikim në mes të stacioneve, kemi teleprinterin apo telefaksin, e cili ka shërby për të dërguar informatat të shpejta dhe të shkruara. Në gjithë rrjetin evropian, ka qenë ky sistem i instaluar. Po ashtu është edhe shërbimi inqizues? Po, pra e gjithë komunikimi, kjo që unë e quaj për shikusi që të kanë më të letë, kutia e zezë që përdoret e aviacioni, kur ndodhë diqka, thujnë, akoma nuk e kemi marrë kutin e zezë për të vlerësuar, dhe të ne, e gjithë biseda që bëhet për drejtimin e trenave, zhvillohet me telefon, ose me radio lidhe, po qofte dhe telefoni, qofte dhe radio lidhe, duhet të jenë të kyqura, që gjithë biseda të inqizohet në mënyrë që për me ditë saktësin e levizës dhe sigurin e plot. Ta në kemi moderne, por kjo ka qenë e vjetra. Nga mjetet për komunikim që e ndërlidhën këtu është kjo centrali automatik i mbranshëm. Pra në një periudhë kohore, telefonia postore, numrat e telefoni kanë qenë jashtëzakonisht të rrallë, dhe për institucione, si që ishte Hekurudha që kishte me qindra zyre, ishte e pamundshme që të sigurohen për të gjithë numrat telefonit, atër është marrë kjo pajisje cila në gjashëm për shpjegoj që kur e thirë në hotel, dhoma numër që kaqë, a që e ka thirë Hekurudhën dhe ka thonë të lutëm me ledh me lokalin, themi 220, 210 e tjera. E në gjashëm edhe zyrtari Hekurudhës kur ka desh me thirë telefonike që është dashë me post, e ka thirë centralin, ka thonë të lutëm me thirë me ledh me këtë numër, kërësisht edhe në Kosovë, sepse nuk ka pas vetëm Hekurudha centrali, kanë pas edhe tjera institucioneve, për shikusit është interesant, në edhe në atë periudhë kohore, është menduar që në centralit e punojnë zakonisht njerës të verbër, por që ishin të specializuar për të punuar në për këtë punë. Në këtë pjesë, po ashtu kemi edhe një makinë shtypit, po ashtu janë edhe biletat e udhëtimit të cilat ruhen edhe sot. Po, këtu i kemi, natyrisht, gjdo udhëtim, duhet paraprakisht të siguruhet bileta. Këtu i kemi biletat e tipit e vjetër, biletat të cilat
të quen Edmundson, pra se cila orë ke stacionit, dhe se cili stacion ka qenë i pajisur me bileta të parashikuara se në cilin drejtim dhe shkoj. Uthtarja ka morë biletën, këtu e kemi një bilet, a zonjë, Fush Kosovë, Prishtinë, ka qenë në shtypër relacioni, qmimi, ndërse data është stampuar këtu. Kundoterin e trem, për të blersuar se biletin e ka hargjuar, e ka shku me këto donat, shtu dhe që ka nënkuptuan e ka shudzu thimin. Për më tepër, e Kurudha Kosovës, besej për opinioni publik është më rëndësi me ditën, ka pas edhe trena ndërkomtarë. Për pas që të gjithë të trena që lidhëshin me njën kryesore ishtë e Kurudhave, ishtë edhe treni Akropolisi që arkullon të Athin, Shkup, Fush Kosovë, Beograd, Zagreb, deri në Muni. Sa ka qenë rëndësishme? Kjo ka qenë jashtë zakonisht e rëndësishme. Themi që nga vitet e 70-ta, kur qytetarët e Republikës Kosovë sash, udhëtonin jashtë zakonisht shumë dhe punonin në perëndim shumë. Pra që nga vitet e 70-ta ka filluar migrimi i punëtorëve në Gjermani, Francë e tjera tjera, dhe e Kurudha Kosovës, ti treni gjdo natë, ja ka dhonë një vagon, por që nuk ka rritë të plëcej kërkesat asë 10%. Kërkesat e shenë gjithë mund matë mdoja. Dhe e që është baransime ditë dhe për publikën, pra këtu në Fush Kosovë, pa, këtu në Fush Kosovë, udhëtari e ka pasur mundësi që në nxjerë biletën ku do qoftë në Unionin Evropian. Jo vetëm në Gjermaninë, mune, po edhe në Paris, edhe në Madrid, tu kanë qenë bileta ndërkombëtare. Ka pas shumë të interesuar atër që kanë qarkulluar me trena në atë kohë? Jashtëzakonisht ka qenë shumë. Unë flasë për Fush Kosovën që unë kam filluar punën në vitet të 85-a dhe tani ku shkoj në aeroportin e Prishtinës me rikujton gjallërin që kishte stacioni Fush Kosovës. Tri etapa kanë qenë. Te piku të madhë me nxezi që nga ora 5 e mëngjesit dhe deri në ora 10 dhe fillon të nga në ora 12 deri në ora 16 pas dite dhe sa topa e tret fillon të dikun pas orës 29 deri në ora 1 ishte blug që gjitha këtu apqire ishën të pamushmi për balu gjithë udhëtarët. Me dua për publikun që të regoj subjektivitetin e Kurudhave të Kosovës, kjo është një rezervim. Pra rezervim, në trenat të cilet udhëtojnë mbi 100 km, është regull që para prakesht për të futur në tren duhet me pas krahas biletën edhe rezervimin e vendit të uljes. Mira tere, para se të fillojmë pra edhe me disa eksponatet e tjera, me që jeni edhe përgjës i këti muzeu, sa keni nostalgji të thotë për të gjitha të vitet që keni kaluar dhe keni bërë po ashtu edhe grumbullimin e të gjitha eksponatëve të cilat ruhen këtu në këtë muze? Natyrisht që çdo profesionist e Kurudhës ka nostalgji për profesionin. Por unë të the, edhe jashtë nostalgjis është edhe arsyeshmëri për zhvillimin e transportit e kurudhor. E Kurudha është simbol i zhvillimit të ekonomisë e Kosovës. Flasim për vitet 1874, ku natë periudhë kohore në Kosovë, ishte krejtësisht as feudale nuk ishte arritur shkallën. Edhe moneda përdore i pak, i gjithë shkembimi bëhej mall me mall, me futjen e funksion të trenit. Të themi, hajde, Kosovë, Maqedoni, lidhe me portin e Selaniku dhe që nga tu fillon edhe zhvillimi Kosovës, fillon moneda të futët, këtu e dojnë shënimet statistikore historike, dhe për herë të por, Kosova ka mundësi të transportoj dhe importoj me masa masive. Deri atëherë, ne nuk ishim transport prej atyre, transporti vetëm ishte me kaluars, me kuaj, dhe me madhe ishte me një qere ku. Dhe sa futja e Kurudhës e mundësën zhvillimin ekonomik të Kosovës. Brenda 15 viteve, 20, marshambull në shënime statistikore, stacioni Ferizajt ndërtohet që ishte Fush, dhe Ferizaj arrin që të ketë dikun 5 sharat të drurit.
pra zhvilluat industria drurit dhe jo rasisht edhe se të ka oferizoj një tradit e zhvillimit e drurit. Atëhere, unë ju falenderoj shumë për kohen edhe të gjitha informacionet që na i dhatë në lidhje me Muzeun e Hekurudhave të Kosovës, eksponate këto të cilat i takojnë pra periudhave të ndryshme kohore dhe janë sigurisht me interes për të gjitha ta të cilat kanë dëshirë të dinë më shumë për muzeun, po ashtu edhe për Hekurudhën e Kosovës. Ishte kënaqësi, natyrisht edhe unë ju falenderoj, që vizituat e kurudhën e Kosovës dhe vizituat në vitin jubilar, pra në ngellet edhe një muaj, saksisht në ditën kur ka fillu treni i parë qarkulloj, para 150 viteve. Atëherë falënderit. Falënderit, shumë. Birkena, ka që nga Hekurudha e Kosovës, pikrisht nga Muzeu i Hekurudhave të Kosovës, pra ishim me Sabit Thaqin, përgjegjës i këti muzeut. Luta, të falemderi shumë për këtë intervist që e sole në këtë programën gjesi dhe mos haro të pret kafeja pas përfundimit të programit. Luta, kofshim.